Shukrije Popaj nga Krusha e Madhe pothuaj se çdo ditë viziton varret e familjarëve të saj, të vrarë nga forca serbe në vitin 1999. Zonja Popaj midis lodhve rrefen dhimbjen e saj, tash 19 vjet pas mbarimit të luftës. Po, më qëllë për djallë, 5 arë që 2 djemë. Shumë kemi, shumë pa foli, se jo me jetë shumë. Borë me qëllë djallë, më kanë mytë. Nona gjallare, dë burit, krejtë me djemë. E së të mëjë me folë me të e për. Edhe Hanum Shahe Krasniqi thotë se dhimbjen e saj për vllain e masakruar nga forca serbe, mundohet ta shuaj duke u përkujdesur për varrin e tij. Vllai dëshmo, s'ka lënë kërkan. Keq bo. Keni vllain e tij? Po. Kap më dhe një motor, tre vlasën, njën i dëshmon, tjetëri kalon dy qika, shoqë. Në përkujtim të 19 vjetorit të masakrës së Krushës së Madhe, për të bërë homazhe ishte edhe kryeministri Ramush Haradinaj. Në emër të familjarëve të rënve, kryeministri Haradinaj kishte një lutje për ndërkombëtarët. Në emrin e juaj, po nëse jo në emrin tim, prezidentit Trump, prezidentit Amerikës, i thojnë, a bën me kry punën e Kosovës, mos e metë Kosova dhe matutje punë pa kryme, se kam bete pa kryme. Kështu i thojnë edhe kryeministës Anglisë, Theresa May, kështu i thojnë kancelarës Gjermanisë, Angela Merkel. Ndërsa nga presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, kryeministri Haradinaj kërkoj që ta njohë pavarësinë e Kosovës pa kushtëzime. Prezidentit Serbisë, zotit Vučić, që po hëtë duhet me dhonë diçka për me njoftë Kosovën, i kishim thonë sliro poplin tënë, mos e maj me frikt kalumës, kupto tragedinë e poplit Kosovës, dhimbjen e këti popli, kuptoj të vore e këta njerës që janë me dhimbje, njëhe këtë dhimbje, ndero këtë dhimbje se i bon mirë poplit tënë. Duke kërku me marë ala prej Kosovës, në emërt njohjes reciprokës gabim, po natë nuk dim që ka me dhonë mo, për drejtën tonë, për lirin tonë, se sa njerës më të dashën që i kem tokë, e ata që s'pojgjojmë ala. Njohje reciprokën me Kosovës dhe Serbisë, nuk mundet mu bo mo, bina i pazar të ri se s'ka met mo qka. Kryetari i Rahovecit, Smail Latifi, tha se Krusha e Madhe i ka dhenë shumë Kosovës për liri dhe pavarësi. Janë 221 që vran, masakruan e u dëgjën. Janë 64 që ende nuk i dim se ku janë. Ende nuk e dim ku është as profesor Ukshin Hoti. Krusha i ka në panteonin e pavdeksis edhe 22 dëshmor të cilët ja falen jetën atë dheut për një ideal. Sot u përkujtua edhe masakra e Krushës së Vogël.